Të shtunën në poligonin e qytetit Studenti, Federata Shqiptare e Qitjes organizoi kampionatin kombëtar mixt. Sekretarja Federatës së Qitjes, Eda Caushi, për Sport Alp tha se qëllimi i kësaj gare është promovimi i barazisë gjinore në sport. Është viti dytë që ne kemi futur në kalendar aktivitetin e klubeve, kemi quajtur. Po në fakt është një garë mikse ku e rëndësishme është klubet të sjellin përfaqësuesit e tyre me një ekip, një femër dhe një mashkull. Është e rëndësishme sepse promovon barazinë gjinore. Jo vetëm se Federata Botërore e ka futur këtë strategji, por është e rëndësishme edhe për ne për ta promovuar. Dhe faktikisht sot kemi në garë 18 shifte, që do thot 36 sportist, të cilët garojnë në mënyrë të barabartë, se cili për i tyre bën një garë të plot, po gjithashtu bën një garë që është e koordinuar me ndërmjet një tjetrit. Aktualisht le të themi që jam e kënaqur sepse kemi pothuajse 30% deri në 40% pjesëmarrjen e femrave për të gjithë sportistët e federatës. Kampionja e Shqipërisë Kristina Anxhara përveç garës miks thotë se synimi i saj është botërori në tetor. Qitja është nga sportet që po e arrin ndoshta barazinë gjinore, për vetë faktin që edhe gara tani bëjmë një lloj me gjuajtje, po tashmë kemi filluar garojmë edhe bashkë në gara të përbashkëta. Vërgatitem për kampionatin botëror, muajin tjetër në tetor. Shpresoj që të kap pikë për lojrat olimpike dhe sigurisht në këto dy vite targetimi janë lojrat olimpike.